Një fëmi 3 vjeçar ka humbur jetën në rrethana ende të paqarta duke shokuar jo vetëm familjen e tij, por të gjithë qytetin e Durrësit. Ngjarja ka ndodhur në një çerdhe private në lagje numër 4 mesditën e sotme. Burimet nga spitali i Durrësit kanë bërë me dije se fëmia mashkull 3 vjeçar ka mbërritur nga stafi i edukatoreve në urgjencën e spitalit të Durrësit pasi më herët kishte kërkuar ndihmë në poliklinikën e specialiteteve në qytetin e Durrësit. Fëmia, si pas informacioneve paraprake, ka mbritur në qendrën shëndetësore të mjekve pediatrë në gjendje të tetë rënd, pa puls, pa tension. Ka bërë veprimet e para, mjekët kardiolog janë gjendur më një herë në poliklinik dhe ka bërë ata veprimet e para dhe në ndërkohë në moment është larimëruar me shpejtësi urgjenca e spitalit. Në kohë rekord, mund të them brenda 3 minutash, ambulanca ka mbritur në vendngjarje. Ka marrë fëmijën, por duhet të kuptojnë që fëmija ishte në gjendje të tetë rënd, pa puls, pa tension dhe gjatë rrugës për në spital ka ndruar jetë. Burimet bëjnë me dije se fëmija është zgjuar nga gjumi në drek dhe është ushqyer normalisht nga edukatoret e kopshit dhe të çerdhes. Vetëm pasi është ushqyer, fëmija ka pasur të vjella dhe ka pësuar një këputje. Menjëherë pas kësaj gjendje, fëmija është dërguar në poliklinikën e specialiteteve në Durrës në gjendje të rënduar. Paraprakisht bëhet me dije se fëmija mund të ketë pësuar arrest kardiak, megjithatë trupi i tij është dërguar në morgë ku do t'i nënshtrohet ekspertizës mjeko-ligjore. Është ngritur një grup pune me mjek specialist për të konfirmuar patologjinë që ka çuar drejt vdekjes së fëmijës. Ndërkohë prindrit e voglushit në gjendje shumë të rënduar kanë thënë se fëmija i tyre është dërguar si normalisht edhe sot në çerdhe dhe nuk ka patur asnjë problem shëndetësor. Nuk ishte as me grip dhe as me temperaturë, kanë bërë me dije prindrit e voglushit. Policia e Durrësit ka nisur hetimet, ka marrë në pyetje të gjithë stafin e kopshtit dhe të çerdhes ku ka qëndruar 3 vjeçari, por edhe mjekët që kanë pritur fillimisht në poliklinikën e specialiteteve edhe mandej në urgjencën e spitalit të Durrësit ku fëmija ndërroi jetë.